ministrëve dyja do thosha që më normale është që presidenti i Republikës t'ia ndërheqë në çështë e çmon se nuk mund të vazhdojë të punojë në rastin konkret me situatën që u krijua, se sa të ndërhyet dhe të diktohet mbi një organ të depolitizuar siç është Shila Drejtësisë. Pas intervistës në televizionin Klan, të zëvendës ministri të drejtësisë për Parim Sanxhaku ka reaguar presidenti i Republikës Alfred Mojsiu. Në një komunikat zyrtare theksohet se presidenti i Republikës është në pritje të qëndrimit zyrtar të kryeministrit të Shqipërisë rreth mandatit politik të këtij zyrtari dhe përmbajtjes së deklaratës në fjalë. Kjo lë të kuptohet se kreu i shtetit është në pritje të largimit nga detyrat e zotit Sanxhaku dhe paralajmëron një ftoje të marrëdhënieve mes institucionit të presidentit dhe atij të kryeministrit. Lidhur me deklaratën e zëvendës ministrit të drejtësisë për Parim Sanxhaku ka reaguar një nga pjesëtarët e stafit të presidentit Mojsiu. Këshilltari jashtëm i tij Ylli Pango thotë se formalisht Këshilli i Lartë i Drejtësisë ka vepruar në përputhje me ligjin për emërimin e gjyqtares Dëshira Subashi si antare e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, por ai nuk mund të përjashtojë nga përgjegjësia për krijimin e kësaj situate shumicën socialiste. Deklarata të këtij lloji, qoftë zëvendës ministri i drejtësisë, qoftë personaliteteve të tjera të jetës politike, unë them se nuk bëjnë mirë për harmoninë, për zhvillimin normal të zgjedhjeve. Dhe në qoftë se presidenti domethënë ka vënë alternativën e dorëheqjes të alternativë, nuk e ka vënë sepse nuk përballon dot gjendjen, siç mund të shprehet dikush. Por e ka vënë duke pasur parasysh që në qoftë se zbatohet ky ligj në këtë formë formale, në këtë mënyrë formale, ky mund të shkaktojë vërtet kriza të mëvonshme dhe probleme shumë të rënda gjatë zgjedhjeve. Duke parashikuar këtë, presidenti i fton edhe një herë palët si president konsensual që është, që të merren vesh midis tyre. Zoti Pango e konsideron të ngjashëm këtë rast me votimin në zonën e Dushkut. Më të vërtetë, ky ligj është zbatuar formalisht, por të kesh pesë anëtarë në një komision kundrejt dyve, domethënë është të rregullohen gjërat ashtu siç është rregulluar në Dushk. Pra të kesh të anë numrin që të duhet për të vendosur. Këshilltari i jashtëm i presidentit Mojsiu, megjithatë, e sheh ende të mundshëm zgjidhjen e kësaj situate politike. Por partitë, edhe flas partia në pushtet më tepër ka në dorë, është kjo është e sigurt që ka në dorë të gjejë ndoshta edhe zgjidhje të tjera. Gjithpunë është shikohet gjithçka në atë frymë që thash, domethënë për të zhvilluar zgjedhje të ndershme, që të vazhdojë fryma e konsensusit, në mënyrë që dhe presidenti si president konsensual me fjalë të arrijë domethënë të ruajë ekuilibër sepse këtë qëllim i ka vënë vetes. Pak orë pas publikimit të deklaratës së presidentit të Republikës Alfred Mojsiu ka reaguar kryeministri Fatos Nano. Zëdhënësi i kryeministrit me anë të kësaj deklarate sqaron se prononcimi i zotit përparim Sanxhaku dhe në media, ku komenton zgjedhjen e anëtarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve nga Këshilli i Lartë i Drejtësisë dhe debatin politik mbi këtë çështje, nuk përfaqëson qëndrimin zyrtar të kryeministrit dhe qeverisë. Me këtë rast thuhet në deklaratë theksojmë se kryeministri dhe qeveria e majorancës që ai drejton kanë shprehur në mënyrë të vazhdueshme se janë të angazhuar në garantimin e zgjedhjeve të lira, të ndershme dhe demokratike.